Një avion me 191 pasagjer ka dal nga Pisa dhe është ndarë në dysh, ndërsa ulej në një aeroport në Indin Jugore. Si pas policisë vëndase, 18 persona kanë mbetur të vdekur, ndërsa 16 janë plagosur rënd. Incidenti aeror ndodhi në shtetin e Keralas, ndërsa avioni kthehe nga Dubai. India është përfshirë nga përmbytjet dhe rëshqitjet e tokës së fundmi, ndërsa vijon sezoni i shirave. Shefi i policisë në shtetin Kerala bëri të ditur se 18 persona humbën jetën në incident, përfshirë edhe piloti. Ai theksoi se operacioni shpëtimit tashmë ka përfunduar. Zyrtarët thanë se incidenti ndodhi në aeroportin ndërkombëtar të qytetit Kozhikode, mes rreshjeve të shiut që kanë kapluar vendin. Ata theksuan se numri i të plagosurve është mbi 100 dhe se tashmë ata po trajtohen në spitale.